jemi të gjithve, shpresoj që t'ja keni kaluar mirë. Un jam Sonic dhe mirë se erdhët në episodin e 7 të tematikat e Sonic. Sot do të flasim me ju. Pra, janë disa pyetje që janë bërë nga Instagrami Albanian Studio dhe përgjigjet do t'i merrni në këtë video. Kështu që le të fillojmë. Pyetja numër 1. A duhet dubloni Dragon Ball Super Hero ose One Piece filmi Red? Për sa i përket Super Dragon Ball Heroes, dhe ka shansë që të nisi projekt, ndërsa One Piece filmi Red nuk ju premtojmë gjë. Pyetja numër 2. El Sword, sa episode ka? Seriali El Sword Sulmi kundër demonëve ka 12 episode dhe origjinën e vërtetë të krijimit si serial e ka nga Korea. Pyetja numër 3. Cili është projekti më i gjatë dhe ambicios që ka marrë Albanian Studio për sipër? Ka shumë projekte sfilitse, por shumë të bukura që ka eksperienca vërtet të paharrueshme, kështu që nuk mund të ndaj ndonjërin prej tyre të them drejtën. Pra në një farë mënyrë kjo pyetje nuk mund të ketë një përgjigje konkrete nga ana ime. Pyetja numër 4. Sa dublues të ri janë që duan të futen në Albanian Studio? Ka raste që është një periudhë që vijnë shumë të rinj për të bërë pjesë të dublimeve, pra kjo ka të bëjë më shumë me pjesën e periudhës. Tanimi në pyetjen e 5 dhe të fundit. Seriali me shikueshmëri të madhe? Seriali me shumë shikueshmëri për momentin është Udi Qukapiku, por këtë temë kam dëshirë ta trajtoj në episodin e radhës, se cilat seriale kanë më shumë shikueshmëri në kanalin e YouTube Alptoons. Pra të jetë një temë më detajuar se kaq. Por tani mbaruam me pyetjet, tani do të kalojmë në episodin e 7 të fakte të ndryshme, kështu që le ta ndjekim se çfarë informacioni do të kemi kësaj radhe. Fakte të ndryshme. Stradivarius. Çdo muzikant i më fillon të bëj zhurmë ose tiuj të çuditshëm. Por ka dhe nga ata që fillojnë të tingëllojnë më mirë. Dhe më në fund, muzika e tij ose e saj mund të emocionojë të gjithë publikun. Veçanërisht nëse muzika e mrekullueshme vjen nga një violin e ndërtuar nga kryesi i violinës Antonio Stradivarius. Ai lindi në 1644 në Cremona, një fshat i vogël i Italisë, ku jetoi gjatë gjithë jetës së tij. Ai ishte një burr i përkushtuar ndaj familjes dhe një baba i 11 fëmijëve. Në vendi ku ai ndërtonte violinat, a i kryon të një nga violinat më të mrekullueshme që bota kishte parë ndonjëherë, ose nëse kishin dëgjuar, sekreti i tij ishte një llak i veçantë që ai përdorte. Por problemi i vetëm ishte që llaku i duhej shumë kohë që të thahej, por ja vlente pritja. Njerëzit nga gjithë bota që ndronin në radhë për të bler violinat e tij. Për të marrë një violin nga Stradivariusi, ishte vërtet shumë e mrekullueshme. Stradivarius e shkroi sekretin në Biblën e tij, por fatkeqësisht Bibla humbi pas vdekjes së tij. Sot ka ende rreth 600 violina të Stradivariusit në botë. Dhe për të zotëruar një të tillë do të kushtoj me miliona para. Shkencëtarët janë përpjekur të zbulojnë sekretin e Stradivariusit, por është e kotë. Gjithçka që dim është se një Stradivarius bën tinguj muzikor vërtet të mrekullueshme dhe magjepsëse. Përveç nëse jeni fillestar. Pra tani do të kalojmë në tematikën e fundit që ka të bëjë me kafshët. Dhe kësaj radhe ka të bëjë për një kafshë që të gjithë e shohim me shpifje. Pra ka të bëjë për mint. E di që shumë veta nga ju keni siklet kur shikoni një mi, madje ka nga ato vajza që bërtasin, kështu që le ta ndjekim një informacion më të detajuar për mint. Le ta ndjekim. Përgatituni për një mi të zi. Tani ju e shikoni reputacionin tim si një dëmtues paraprak, por unë mund të kem disa lajme të këqija për juve. Pra, ku mendoni ju se po flasun tani në këtë moment? Në një pyll, ndoshta, në librari, ose ndoshta, brenda shtëpisë tuaj.
Po, në fakt shanset janë që unë jam pas mureve tuaj. Në këtë moment, njerëzit janë shumë të rëndësishëm për ne minte. Por ne kemi vendosur kohë më parë që të jetojmë sa më bukur dhe afër jush. Ne nuk kemi dhaqë largë nga ju. Por, në komunitetin e mive, ne mendojmë që ju nuk na keni qef shumë, sa ne ju kemi juve. Unë mendoj pse është kështu. Është sepse ne përhapim sëmundje, dhe ne mund t'i sëmurim njerëzit dhe paketit e tyre. Oh, kjo është sepse ne marim firm aqë shpejt dhe madje lindim miliona e miliona minë për vetëm disa vite. E po mirë, çfarë do që të mendoni për ne, faktet flasin që ne jemi kafshët më të sukseshme në fshetësi. Ne gjithashtu bastisim dyqanet tuaja ushqimore dhe në shumicën e rasteve pa e ditur juve. E po më mirë të them, le të shikojmë se çfarë njerëzit kanë gatuar për ne sot. Funksionon gjithmonë. Atëherë kaq ishte edhe ky episod për sot. Nëse ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni like videos, subscribe kanalit dhe shpërndani kanalin ton me miqtë tuaj. Ne do të shihemi në episodin e fundit të tematikat e Sonic. Miropafshim dhe shihemi javën tjetër.